Was soll ich machen? Ich bin prom ka thon kam jam zjetën do vela sa zonë. Ço tonde ti po premton shumë edhe na unë po pres. Pa jam zi prit. Po juve unë shpatat e mia veç kum zer të prit. Ti nuk e den, ti nuk mundje mua. Po s'ne. Jo. Po ti ndrerë në shpatat, nuk e nxjerrën, ku ti nxjerrën unë tani funksionon. Ja, i ke nxjerr 3 herë veç i shinkon as mbret as kujon i shinkon gumica. Unë zumë tham për tash për njëtën e fortë. Se jo jeni kështu, si për të më përfoli për të kanë, për të kanë, u shkojnë ajta, ajta, ajta. Me mitin e mua, jo, unë e prez, unë e prez. Me mua, jo. Jënë dita, tani e më shini mua. Jo, edhe më shenë se... Më shini jo më prajnë, që tamë, kjo kështu, kjo kështu, kjo kështu, kjo kështu. Jo, se... Vjen dita, vjen, vjen dita, prez. Unë e pja kalzin lojen, kësë unë a kjo shkojnë... Unë lojen, unë zdu lojen tamë me lojen, du lojen teme me lojen. Po s'po ki loj, loja jo të shumë letë është. A, ne, mos ma ti më dajnë. Lojit i lojnë të anë, isha dhe lojnë mirë. Ti pe lojnë lojnë për mes në mirë. A, ne, ketë pe lojnë lojnë e vetë. Dhe kjo e ka kuptu. Unë i lojnë sem të lojnë, unë jam një këto. Kjo e ka kuptu, ti jetë e prubë njëtën me blerë. Me kane ke posë dhe buë telefon. Edhe? Me kane ke njës. Edhe të mramë, e kom të Nej, men du ska komma till banken och hit. På det sättet kan du ta, för sig. Jo, så var det att du av du en pass en kort loj. Ska man få mig kort. Så men mitt är det nio av vilken nästa kort loj. Det är ju det. Det är ju det. Jo, jag måste kolla för mig kort. Så jag kan jag kan säga när press kan till zämren du kom till ty, men kort loj. Är på nummer 2 så. På nummer 9 chef chef att bolla. Po në menim që të shë fatbore... Në në teme për në përnë... Po në menim që të shë fatbore... Kjo ma përpura në menim vetën se mu. Jo, jësë... Fatbore... E fatbore dhe në që të shë menim... E, menoj ti... Unë i puri teme, në konë nëndje të mërtu... Unë i du vetën, jo ty... Tani vjen ti... Bravo... Tani vjen ti...